Floristët kryesisht punojnë në dyqan të luleve. Ata bëjnë shit blerjen e luleve, si dhe kujdesen dhe mirëmbajnë ato. Gjatë një ditët e zakonshme, floristët përgatisin buqetat e luleve. Ata kujdesen për lulet në dyqan, si dhe presin klientët. Floristët duhet të kenë shkafësi të shkëlqyera komunikimi, të kenë një uhuri rreth luleve dhe lloj-llojshmëri zbimore, të kenë kreativitet dhe shije artistike. Shumica e floristëve janë të vetëpunësuar, por disa të tjerë mund të jenë të punësuar për dikë tjetër. Është shumë e rëndësishme që floristët të mos jenë alergjik në polen dhe në kimikalet që përdoren për mbikëqyrjen e luleve. Veglat kryesore të floristit janë gërshërët, pincat, telat, spangot, letrat zbukuruse, lopatat e të tjera të ngjajshme. Profesioni floristit mësohet përmes edukimit jo formal, për shembull trajnimet në vendin e punës.